Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka publikuar videonatën nga ura e madhe e Kuksit, e cila u inaugurua gjatë ditës së hënë. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook krahas videos, Kryeministri Rama shkruan me ironi se lutet për ata që thoshin ura dhe të bjerë, ura undryshke të tjerë. A i vion më te ironin kur thot, kur të kalonin mbi urë të agëzoni, po aman shani sa më shumë, se plas syri i keq dhe nashtoni i natin për punë. Për hajër ura e madhe Kuksit dhe një lutje e sinqert për ata që thoshin ra ura, undrysh kura, u prish ura, kur të kalonin mbi urë të agëzoni po aman shani sa më shumë, se plas syri i keq dhe nashtoni i natin për punë, ka shkruar Rama në Facebook.